Përshëndetje, unë kam gjetur libër intelektualet mashtrues dhe po ndaj me ju një paragraf të vogël në ditën ndërkombëtare të librit. Qëllimi i këtij libri është të jap një kontribut të kufizuar, por original në kritikën e Zeitgeistit. Pa dyshim të mirëgull, që ne kemi quajtur postmodernizëm. Ne nuk pretendojmë të analizojmë mendimin postmodernist në përgjithësi. Përkundrazi, qëllimi ynë është të tërheqim vëmendjen ndaj një aspekti relativisht pak të njohur, përkatësisht abuzimit të përsëritur të koncepteve dhe terminologjisë që vjen nga matematika dhe fizika. Do të analizojmë gjithashtu disa ngatërrime të mendimit që janë të shpeshta në shkrimet postmoderniste dhe që kanë të bëjnë qoftë me përmbajtjen, qoftë me filozofinë e shkencave natyrore. Fjala abuzim këtu tregon një ose më shumë karakteristika të mundshme. Ky libër është fantastik dhe ju rekomandoj secilit nga ju që ta lexoni.